Dike si e komenton fjalin e Hedit që ti hedh kunja andej këtej? Nuk e kuptoj çfarë kunja kam hedh. Pa lidhje, Hedit shkon më shumë trish duke buzqeshur se sa të hapësh gojën, si afut kot. Sinqerisht. Nuk u flet ja fut kot. Vazhdova ja thash dhe në vazhdim dhe kur ishim tek oborrin brëm, do u kthye Hedi, tani pse po e zgjat, a? Ça ke? Ta shje tutje, do si e vjehiu. Si do si leve? Mirë. Dhe me thënë që e si e keq deri tani. Po. Besëm se do si lesh mirë, prapë së prapë. Rozi vazhdo nuk më pëlqen, vazhdo nuk më pëlqen fare. Ti nuk si lesh keq, po ti opinionet ti ketë të këshia. Se dhe ja fut kod, vë fjalë ngoj, vë gestikulacionet e tjera të faj bo. Si shpa bërë mu. Zdo njëri ka menimin e vetë, Roza. Po pëse fantazomi, shoqe? Nuk fantazoj fare, unë ashtë po prapë shumë me nojsh, mos në caro se të tolerova. Me energjit negative, në kalot, në kalot. Qa probleme ka po atarove? Qa halli ke? Ti qa halli ke? Qa problemi ke? Qa problemi ke? Do me thënë, këto lojë presioni shtë tila, unë kam thënë që zinë groshën një Rozalatin. Dre herë me të qeshme, edhe në prajmë që mu përgjigja shu, bus qeshe ka lova. Po, po, pëse po vë fjallë në gorë. Po, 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 do t'a maj refren gjithë ditë dhe gjithë natën. Qo që Hedi do t'më shtyt në debat dhe në shërë me Romeo. Qo që Hedi e ka kuptuar që Romeo është i rëndësisho në Big Brother. Romeo vjen i përgatitur se vlajt i binjak ka qonë edhe aji. Dhe mendoj se Romeo i ka bërë detyrat e shpis në mirë se sa ne. Qasja e Hedit është për të ndejtur afrë më të fortit. Hajde, Hedi, bëjna i loj tjetër, se këtë loj e ke bërë. Big Brother Italis, tash Big Brother i Shqipëris. Mos valle ke konsumuar imazhin tënd për publikun shqiptar. Mund edhe tjetë kjo, mund ta kem konsumuar imazhin edhe janë të mërzitur. Absolutisht që po. Mendonë se kjo strategia jote e provokimit të ndimon në publikun, apo mendonë se ke konsumuar imazhin të populli shqiptar nga jashtë? Pyetje që të bëra unë ty. Jo. Okej. E për qa është? Vajtur mënda e vajza në Big Brother, për njofte me i burë, i vajtë i atë në shpi. Vjen këtu dhe po përsërit të njëtë një gjë, me njoftje. Ndim gjërat ma shumë, ma fort këto. E përshëndesim mamin e Hedit. E përshëndesim. E ka gotë të shumë mirë. E ka dhe na jërë keqe, ta dish do me thënë. Në më atët e qeshurë në sajf, shijet një grifë shë vogël. Këj vënd, në kam dhe karakterit ndryshme bashkë. Për shumë, se kam qefë këtë lëre fëmiteti. Varë, të kam sa që vitesë. Duke që janë fëmi vetë. Ka ta njërë si si du farë, që në këtë lëre fëmiteti, si pura jonga. Këtë lëre fëmiteti. Roza, Romeo. Unë jam tip që nuk maj natë, jam tip që falë. Kujtë ja thua, më Hedi, kujtë ja thua. Në ra për barë. I thua diçka, i fletë dhe hyrë. Qesh e njesh. Tua kam sot e këto. Këtë shpreje. Unë kam debatu me... Hejdin, dhe thash, në gjamë bukur trish duke qeshur. Në gjamë bjot, që të kam thonë, në gjamë bukur trish duke qeshur, se sa të flasësh. Ke ofendu në praj me një gjusës të shkon parë. Në regull, herdjaron. Nuk pajtoj më shumë gjitha që vërozën. I justifikor me fjallë në loj. Nuk është loja i vërozës. Roza është tjesh njëri negativ, që vetën fut spica. Shujero. Ajtë, se dhe ti ke për ta parë, Hejdin.